takime intensive, bashkëdhëtimi i hapur, dëshirë nga ana e miqve dhe partnerve holandez për të na dëgjuar deri në fund dhe mbi të gjitha sinqerisht krenari për punën e bërë në gjithë këtë muaj, e cila jo vetëm shihet dhe jo vetëm vlerësohet, por përbën një bazë shumë solide për të folur hapur dhe për të kërkuar atë që na takon. Atë që na takon që duhet ta kishim marrë që në dhjetor, ka dhe më shumë arsye për ta marrë në qershor dhe që shpresojmë se me fundin e zgjedhjeve europiane do të jetë më e lehtë për të mos e lënë pre të debateve dhe të paragjykimeve të brendshme të disa vendeve anëtare, siç ndodhi në dhjetorin e kaluar dhe siç është fare e qartë sot e gjithë ditën për gjithë ata që kanë sy për të parë dhe për gjithë ata që njohin sa të pak si funksionon Europa e sotme. Ne kemi bindjen që Progress raporti do të jetë baza e gjykimit të gjithë vendeve anëtare. Duam të besojmë deri në fund se asnjë nga vendet anëtare nuk do t'i bishnojë pikërisht atij angazhimit të marrë bashkëarisht në dhjetor, se do të duhet një raport tjetër për të treguar se progresi i madh i vënë re në muajt e parë të qeverisjes është konsoliduar dhe kjo do të mjaftonte që vendet anëtare të shprehen. Të shohim, sepse Europa është gjithmonë më pak e parashikueshme dhe gjithmonë më shumë e lidhur në rrugën e të ardhmes vetë me problemet e të sotmes.